Ushtria izraelite ka njoftuar një ndërprerje taktike të luftimeve në jug të Ripit të Gazës. Forcat mbrojtëse të shtetit hebrek kanë sqaruar se në këtë mënyrë do të lehtësojnë dorëzimin e ndihmave humanitare. Sipas njoftimit, ndërprerja taktike do të zbatohet nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 19:00, deri në një urdhër të mëtejshëm dhe do të përfshijë një arterie të rëndësishme rrugore. Gjithashtu, ushtria izraelite ka njoftuar se dy ushtarë të tjerë mbetën të vrarë të shtunën në luftimet në veri të Ripit të Gazës, ndërkohë disa mijëra persona kanë organizuar një protest në Tel Aviv për t'i kërkuar qeverisë izraelite të bëjë më shumë për të liruar pengjet që mbajnë ende nga Hamasi në Gaza. Gjatë protestës që ishte gjithashtu një mesazh kundër kryeministrit Benjamin Netanyahu, forcat e sigurisë arrestuan 12 persona. Ani lo mukhan lihyot beulam. Unë nuk dua të jetoj në një botë të mbushur me vdekje. Nuk dua të jetoj në një vend me një qeveri që na çon të vendosemi në kufi, që përfshihet në luftë dhe që pastaj në braktis. Një nga synimet e fushatës ushtarake izraelite ishte të lironte pengjet, por në 8 muaj vetëm 7 prej tyre janë liruar. Izraeli vlerëson se rreth 80 të tjerë vazhdojnë të mbahen nga Hamasi bashkë me trupat e 40 të tjerëve të vrarë.